Marcela të parët, si të duken? Më pëlqen shumë, do gënje apo thonë se pëlqen, sidomos Reinaldo. Ka background muzikor, kështu që i shkon. Shtriga vokale, shumë nice. Via melodike, via melodike, po shkon të shumë me instrumentalin ton. Teksti interesant, edhe pse me maman, me baban, nuk e di qa problem me shkepo. Shpresoj të rregullosh. Babai më thot, okay. Super speed. Henrik dhe Alda? Jam i urtë, kështu nuk do. Ai line i funit i Henrit e do që gjithën. Gjithë çep kanë datën e votimit. Delfis dhe Kristela. Urime Kristela për guximin një herë për tekstin që shkruaj. Shumë i kohës, shumë nice, ndërsa Delvis edhe Delvis më sa duhet ka background muzikor. Reshta që kështë shkruar i monin shumë mirë dhe më pëlqyën shumë edhe mënyra se e performoj, kështu që të gjithë ishin shumë mirë. Më pëlqyën, pëlqyën. Serafim, e bërë skuatë në kanar. Serafim! Serafim! Në e Kristelës. Ta bëjmë këngë, ta nxjerrim. Skuadra juaj, Serafim. Kjo shumë e thjeshtë, ishin më të mirë, s'ka të bërë. Okej, për posë kësajt. Duke gjikuar edhe nga fakti që kishin edhe pak minuta në dispozicion për të bërë tekstet e këngëve. Atëherë po vazhdoj on të gjikoj më shumë nga atmosfera që dhan konkurrentët. Dyshja apo? Ishin shumë shumë. Gjithashtu, pavarësisht se normal që nuk janë profesional, kanë edhe ato hopet e veta, por më pëlqeu pjesa e tekstit ku ishte Escobari, Sigomari. Pietro, çfarë mendimi ke për performancat? Po kënaqem. E sono assolutamente d'accordo. Jam d'accordo plotësisht me Serafinin. E mi sono piaciute molto le parole di Artiolo. Pëlqyen fjalët e Artiolës. Testo migliore. Kështu që për mua është teksti më i mirë. Ndërsa për Emanuelin dhe panelin mos gaboj. Po. Më pëlqeu shumë që Emanueli përgjigjet plotë të vetë. Me si e karameli apo jo? Lotë si karameli. Lotë si karameli. Me pak fjalë, ne ishim më të mirë. Ja, ja. Buja ka shë. A shë duket? Tu pat tu bo, tu pat tu bo. Talentin e kemi të. Kemi ardhur Pietro në momentin final. E ke të vështirë tu përcaktosh pikët çifteve tanë? È abbastanza difficile, ma abbiamo consultato anche gli altri componenti della giuria. Me komponentet e tjerë të jurisë. E abbiamo assegnato i punteggi. Dhe kemi shënuar pikët. Re e Marcella. Erik e Alda, 15 punti. Erik dhe Alda, 15 pik. Kristela e Delvis, 15 punti. 15 pik. Noris e Neida, 15 punti. Noris dhe Neida, 15 pik. Pamela e Manuel, 20 punti. Pamela dhe Manuel, 20 pik. Andrea e Ardiola, 20 punti. Andrea dhe Ardiola, 20 pik. Grazie Ardiola per il messaggio che hai trasmesso. Një falenderim Ardiolës për mesazhin e përcjell. Për mbrojtjen e grave, sepse është një mesazh mjaft i rëndësishëm. Faleminderit. Faleminderit Pietro. Faleminderit. Ua sa më gjithë ky e më vetë në buri. Jo, jam shumë mirë. Ai jam shumë mirë. Po, është fundata e parë. Jam shumë mirë, ja tregoj këtyre. Okej, kalon këto bias. Po. Unë të duhem fakt të afyua me Reinaldo Marcellën, cilëve kemi dhënë 10 pik. Edhe ti? Për qiftin Henrik Alda, 15 pik. Për qiftin Kristela Delvis, 15 pik. Për qiftin Andrea dhe Ardiola, 20 pik. Për qiftin... Pamela Emanuel, 20 pik. Dhe Noris Eneda Virgilit, 20 pik. Që
që pikat ne ti kemi grafikisht më pas në leduoll, por do të kemi sërish edhe të bashkuara me pikat e Quincy-t. Craig Jax. Okej, okay, atëherë për Enalon dhe Marcelën, 20 pikë. 10 që kishin mendim për mua. 20 pikë, bravo. Rrite bitin. Çu rrite votimin. Beti, po që është 19. 10 pikë për Henrin dhe Aldën. Po. Dhe 15 pikë për Delvisin dhe Kristelën. Bravo. Zero, zero, zero. Okej, okay, jo, jo, s'kemi barru akoma. Për Andueli dhe Ardiolën, 10 pik. Për Pamelen edhe Emanueli, kemi gjithashtu 10 pik. Dhe për dyshen fantastike, duke 15 pik. Doja të ndërsej një atire, regjia, ju lutem, na ndihmoni me përmbledhjen e pikve të secilit nga çiftet tan, duke përfshirë këtu ah, super fare! Kemi Alda dhe Henrik, 75 pik! Po pas kemi një parazit! Ardiola dhe Andrea, 75 pik! Jo, Rozi ka vëtë fituesi! Eneida dhe Noris, 70 pik! Kristela dhe Delvis, 70 pik! Pamela dhe Emanuel, 80 pik! Dhe Marcela dhe Renato, 60 pik! Vetëm Marcela. E por Rinaldo nuk punon, po merret me llafe dhe më flet mua te veshi, ke 60 pik. Ka për të gjitha pikët aty. Atë, fituesi i kësaj natë të parë, ju votë Pamela dhe Emanuel. Pamela! Si të dini, si të dini, dy votë unë dhe Rudina. Nesër, votohon. Në tjetër do të vinë të tjera prezantuese. Si që dini, dy vot është vërtet një argëtim, sepse nuk ka të eliminuar. Mirë tha Gjesi, do ikim vetë të mune Gjesi në shtëpi tani dhe do vinë prapë të shtunë në aqme në orë 21. Unë ju falenderoj të gjithve që morët pjesë ka që këndë shumë në loj. Jam e bindur që javën tjetër do jeni dhe me të zhdërvjelët, sepse kjo është era e pare juaja në televizion. Unë falenderoj të gjithë publikun që na kanë ndjekur nga shtëpia. Falenderoj Jurin, faleminderit Pietro, se do thosha grazie Pietro. Faleminderit shumë ka faleminderit juve. Këtu me ne dhe shkuputët nga jeta atyre e përditshme dhe nga puna që ato kanë. Faleminderit për ftesën. Krajxek, ju pafshim në skenat më të mëdha. Bravo. Çop, çop, spektakli, dy botë, një augur i mirë për karrierën tuaj. Faleminderit Tobias. Faleminderit juve. Keni një surprizë për ne? Patjetër, ke dëshirë. Atëherë, ne kemi planifikuar që të gjithë konkurentët e dy botë t'i marrim në videoklipin tonë më të ri. E morën ta Rudina dhurat. E morën ta gëzojnë edhe e meritojnë, sepse që në puntatën e parë Gjesi, të themi atë që është, kanë shkëlqyer. Apo jo. Një dorë për pire për të gjithë ju. Faleminderit Radio Televizionit Ora, faleminderit regjisë, faleminderit produksionit. Faleminderit Nadë më Gjesi. Më ju dua. Faleminderit Gjesi, faleminderit Gjesi. Të dua shumë Gjesi. Shifemi të shtunë e ardhme. Faleminderit.